shkruan frok qupi. Çfarë kemi njësoj për shembull që në krye të herës ata dhe ne, si dhe shumë kombesinë e syrin e mendjen e mbajnë te historia e shkuar. Ata kanë mundur të gjejnë rënje deri në 15.000 vjet më parë, ndërsa ne siç e dim, edhe në strukturën e shoqërisë kemi ngjasime, përqindja mes muslimanëve dhe katolikëve, minorancat fetare, armiqësitë etnike, sidomos me tamilët e disa të tjerë. Jeta e këtij shekulli vëlla, kjo ka peshë, jo historia e lavdishme, madje më saktë jeta në këto 3 dekada, çfarë na dëshmon si të njësojt me Sri Lankës dhe Shqipërisë. Asçi do të na shkonte në mendje ideja për paralele, nëse një ish president dhe familja e tij të mos rëmoni me luk trurin e paramilitarëve dhe të budallëve që e duan Shqipërinë si Sri Lanka. Sri Lanka sot është ngritur në peshë dhe po djeg vendin, po djeg selitë e presidentit e qeverisë, vilat e tyre të kushtueshme dhe po lufton në rrugë. Ja kështu e duan prap Shqipërinë dhe prandaj gënjejnë njerëzit sikur Shqipëria është njësoj si Sri Lanka. Njësoj nuk është për aka të përbashkëta mes tyre. Kjo është pyetja, përderisa kërkohet përgjigje atëherë po. Ka disa gjëra të përbashkëta. Shqipëria e ka rritur çmimin e karburanteve njësoj si gjithë bota. Për shkak të luftës në Ukrainë, Sri Lanka njësoj si ne e rriti në fillim, por menjëherë deklaroi se mungon edhe pika e karburantit. Aty tani nuk ka më karburant as për ambulancën. Inflacioni në Sri Lanka është ngjitur lart, edhe në Shqipëri është ngjitur për shkak të çmimeve. Në Sri Lanka inflacioni ka bi shifrën 54%, ndërsa në Shqipëri më pak se 7%. Gjithë bota e zhvilluar po përballet me krizën botërore. Për shembull, Anglia sot e ka inflacionin 10%. Një gjë ku nuk ngjajmë deri tani, në Sri Lanka ka ndërprerje të shumta të energjisë. Ajtësa edhe një pacient i mbetet në dorë kirurgut. Në vëndin tonë nuk ka asnjë ndërprerje, madje janë bërë edhe pagesa që të mos ketë nesër. A ka ndonjë moment që këta tanët po vdesin që ta shikojnë Shqipërinë në gjujë si Sri Lanka, po të kishte vendi ynë borgjin e jashtë më të lartë se sa e ka, atëherë këtu kapi gjau dhe këta do të kapin situatën. Sri Lanka ka një borgj sot për 51 miliard dollarësh, deri në pikën kur shteti ka dështuar në pagesën e borgjit. Në vendin tonë borgji i jashtëm është diku tek 12% e GDP-s, ku duket një fasho e tërmundësish për të kryer pagesat. Si u vjen plasja këtyre tanëve nga që borgji i jashtëm nuk është si Sri Lanka? Se me borgjin Shqipërinë do ta tërhiqnin për hundë ande nga lindja. Kina sot po pret pagesën e 6.3 miliard dollarëve nga Sri Lanka, ose di veç kusht është vendos. Po të mos ishim njësoj me borgjin e tjerë, atëherë si do të kishim guxim Shqipëria të radhite si aleate e Amerikës? Pse Sri Lanka hyri në këtë krizë? Njëra nga arsyet pandemia e Covidit, kjo e zbrazi turizmin në atë vend që ishte një nga fituesit më të mëdhenj të valutës së huaj. Vendi ynë nuk ra në atë grop, madje ka përcjellur si nga më të mirat atë krizë. Kush i trëmbi turistët? Covidi apo ndonjë gjë tjetër? Studiuesit thonë se turistët u friksuan nga një seri sulmesh dekepurse me bomba në vitin 2019. Edhe ne ishim shumë afër kësaj grope. Viti 2019 ishte i rënd. Nga njëra anë bombat Molotov në mes të kryeqytetit e mbi parlament, në anën tjetër djegja e mandateve nga opozita. U desh një traktor i madh për të tërhequr reformën në drejtësi, ndryshe sot do të ishim të gjithë në gropën e hapur nga shoku Molotov. Kemi një pikë shumë të përbashkët, rrjedhja e paras për arsye shtetërore. Sri Lanka në fund të vitit 2019 kishte 7.6 miliard dollar rezerva, por sa janë sot? Sot pas 2 vitesh kanë rënë në 250 milion dollar. E njëjta gjë ndodhi edhe me vitin 1997, në përfundim të luftës civile të shtetit kundër shtetasve të vet. Rezerva monetare e shtetit ishte vetëm 17 milion lekë të vjetra, ndërsa në gropën e fajdeve kishin humbur 1.2 miliard dollar, sipas zyrave shtetërore. Shkaqjet e Sri Lankës si shkaqjet tona her pas here, u bë që bëm atë vend 22 milion banor, por në një pikë u shkarkua urrëtia. Te një muze, muzeu Raja Paskas u shkatrua krejtësisht sepse ishte model korrupsioni, u thyen edhe statujat prej dylli. Muzeu ishte kushtuar prindeve të presidentit Gotabaya Rajapaksas dhe vëllait të tij të madh Mahinda, ish president. Këta e kishin quajtur vetë perandor të Sri Lankës, ku do mbol lavdi për ta sepse fituan luftën civile. A nuk ndodhi kjo këtu tek ne pas revolucionit demokratik? Sot e kësaj dite heronjt tan nuk duan të hapin rrugë. Belgji tribuja Rajapaksas vërshoi në krye të shtetit, siç ndodhi me partinë e fundit këtu. Gotabaya Rajapaksas president, Mahinda Rajapaksas vëllai presidentit dhe kryeministër, të bijet Yoshida dhe Namali të dy ministra, Kamal Rajapaksa dhe Basil Rajapaksa dy vëllezër më të vegjël, të dy ministra, i dyti ministri i financave. Këta megjithse do gjen vendin jam fshehur, por nuk kanë hikur, thonë se do të kthehen prapë në pushtet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.